Janë të lodhur dhe të raskapitur. Udhtojnë prej 2 muajsh për të ikur regjimit sirian të Bashar al-Assad për një tjetër jetë në Europë, nga Siria më pas në Turqi dhe Greqi. U është premtuar Gjermania dhe Italia. Këtu duhet të mbrinë prej Malit Zi, nga Greqia për në Shqipëri ka nesur ditë të tëra në këmbë. Escape for government in Syria. Ja kam mbathur nga qeveria siriane. Do të donim të mbërrinim në Malin e Zi e Gjermani. Prej Sirisë na është dashur 2 muaj për të mbërritur këtu. Nga Siria kaluam në Turqi e më pas në Greqi e në fund në Shqipëri. Por në Shqipëri na u desh të ecnim 5 ditë. From Syria walk and from Turkey. Nga Siria në Turqi dhe Greqi, duke ecur shumë gjatë, për Shqipëri kemi udhëtuar 5 ditë më këmbë. Siria vazhdon të mbetet lajm kryesor në pothuajse mbar mediat botërore. Nuk kanë mundur përpjekje diplomatike për zgjidhjen e duhur, por në teren nuk janë parë rezultatet. Ajo që mund të shihet lehtë janë pikrisht tanjerës, të cilët çdo ditë i gjen në kërkim të një jete më të mirë me çfarë do lloj kostoje. Ecë jaket e tyre prej Sirisë drejt vendeve europiane kushtojnë 1500 euro dhe asnjëherë nuk mbrinë në destinacion. Pesmas, ja ti figat apë të Siria? Polivu, ja të polivu më figu më të apë Siria. Nga Siria ki ikëm për arsye lufte. Po të figat e apë të Siria që i rrëtate? Për ima të 2 minis. Për para 2 muajsh u nisëm për Greqi dhe erdhëm në Shqipëri. A dhe ku do shkojnë? Ku është pujnë e pu thëllet e në patesis? Në po Suedia. Duam të shkojmë në Suedi. Ja ti? Ja të pyten. Suedia e dini kartje e të pëjdi apë të Siria? Sepse Suedia në mbron, në jep letra qëndrimi dhe mundësi jetese. Pak dit më parë, policia shqiptare ndaloi një tjetër grup klandestinësh, mes tyre edhe një grua shtatzan në gjendje të rëndë shëndetësore. Vetëm numri i fëmijëve të shpërngulur nga Siria për shkak të luftimeve ka mbritur në 1 milion, kurse ai i të shpërngulurve në total mendohet të jetë 10 herë më i lartë.